autobuzët ushtarak arritën të premte në mëngjes në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari. Me këto mjetë transportuese do të bartën 55 qytetarë të Kosovës, të cilët u kthyen në vendlindje nga shtetet të ndryshme të Evropës dhe botës nëpërmjet Zvicrës. Ardhja e këtyre kosovarëve që kishin mbetur jashtë kufive të Kosovës për shkak të përhapjes së pandemisë COVID-19 u mundsua nga Ministria e Infrastrukturës dhe Ambientit në bashkëpunim me aktorë të tjerë, si brenda dhe jashtë vendit. Ndërkaq, për mbarvajtjen e këtij operacioni u përkujdesën forcat e rendit dhe ekipet e Ministrisë së Mbrojtjes, të cilët u panë të veshur në uniforma medicinale si masa preventive. Edhe në këtë port ajror u pan ekipet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Pas përfundimit të gjitha procedurave, këta pasager u nisën për në qendrën e studentëve që është ndruar në karantinë, ku do të qëndrojnë për 14 ditë. Ekipi domthonjë njësori ka vizituar dhe gjithë janë vendosur në qendër. Gjendja e tyre domthonjë është e mirë. Ndërkaq, këta edhe mund të testohen varësisht prej gjendjes së tyre shëndetësore. Në këtë qendër janë mobilizuar ekipe të shumta për t'i pritur, dikush për ekzaminime me të detajuara të qytetarëve të kthyer nga zonat endemike dhe të tjerët për punë logjistike. Neve bëjmë detyrën tonë, mendoj që jemi ta shumë stabil dhe jemi të gatshëm të pranojmë edhe prurje të reja, të ardhur të ri, në mënyrë që t'ju ofrojmë kurte shumë më të mira. Ndërsa për të parë punën nga afër në këtë kohë pandemie, edhe kreu i shtetit Hashim Thaçi bëri një vizitë pranë këtyre hapësirave. Thirrja e shefit të shtetit për qytetarët ishte të kenë kujdes dhe të qëndrojnë në shtëpitë e tyre.